GKO merr vendimin për ish-ministrin Fatmir Mediu ja çfarë pritet. Caktohet data për seancën ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu. Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka vendosur të mbahet në 27 korrik në dhomë këshillit. Ishte SPAK që kërkoi rigjykimin e Fatmir Mediu pasi akuzoi si një nga ish-zyrtarët përgjegjës për tragjedinë e Gërdecit, me 26 të vrarë dhe qindrat plagosur me argumentin se ai nuk ka imunitet dhe mund të përballet me drejtsinë. Gjykata e lartë vendosi t'ia dërgoi këtë çështje për kompetencë GKO me arsyetimin se me ndryshimet e fundit ligjore në kuadër të reformës në drejtësi i takon asaj të shqyrtojë dosjen penale ndaj ish-zyrtarit të lartë.